kanardhur në Turqi? Po. Edhe një fëmijë i vogël? Po. I huaj? Po. Pra është po. Fshehur nën fundin e po. Gjyshes tënde, po. Po. Pra dhe gjyshja kur kaluar në, kur ka kaluar në kontrolet serbe e ka pas fëmijën të fshehur nën fund. Bab gjyshi Shemit, baba i Rizahit, e ka pas emin Zog, këtu në Kosovë. Këtu i kanë thonë Zog Doqi, pesa mazrezve. Kërë në shkuat në Turkia i nuk u thirë më Zog, atë Doqi po ka marë mbi emin tjetër fare, se se kanë lonë më thirë, sa atje nuk ka mbi emën Shqiptar, as nuk ka Berisha, as ka Krasnisha, as ka Pokreqja, kanë ndru mbi emrat, a këtu në Kosovë, ajo thirë Zog Doqi. Pesa mazrezi. U konë, fatën e ka posë gruë, pe të ujtë u njësë me 4 djemë u shku në Turkija atje, qika të ka zjetë atje më dokën, dhe që pe të ujtë u njësë komë 3 muaj kanë bodhe, a 4 muaj kanë bodhe që në shku në Turkija. A këto e ka posë emë në Bagjyshi Shemi, se ka posë emë në Zogë, do që u thirë këto. E këtë tash familje do që nuk e di ako dikun, kujtë që është një dikun këtë në Mitrovizve, di ku shënë ata, se të na dosh nuk ka po, se këta e në konë sa mazërës. Njëra halë të kishë lindur në vaporë, hala. A gjelir kënë, vapur dhe me domush. Po, po, në anije lindur. Hala e vogël, a? Po, Gjemile. Gjemile? Po, Gjemile. Atë që mbamen, që atë regonin, e a kishin lënë fëmina dhe kishin jetu? Ja shamë shtarme, ja unë qërgju ka budet mishtarme vapur da? Nuk e di. Sona ja shamë shme o hala? Ja shamë shme? Hala im, po jeton. Hala im, videk, 20 vjet më para, vogël. Sa vjeqe, ka që është ndalë nësh? 90. 90? Po. Kokstane e kënë më? Po. Mashallah. Përshëndetje të ndëruar mish, ju përshëndesim përsëri nga Turqia me ciklin me shqiptarët e Turqisë. Sot jemi në Byk Çekmece. Byk Çekmece është një provincë e Stambollit, është në kufi të Stambollit, në kufi me Tekirdan, pra është edhe afër edhe larg Stambollit. Këtu nuk është një pjesë që banohet në mas masive nga shqiptarët, por kudo gjenden shqiptar, sot jemi në familje tjetër, le ta mësojmë së bashku se kush janë. Kush i ka rënë një shqiptare, të vazhdoj me të zotin e shtëpisë, me zotin Xham. Mirëdita. Mirëdita. Mirë se erza. Unë jam Xham Gjyç. Për para se të njihemi me historinë emigrimit të gjyshit dhe të gjyshes së Xhemit, të cilët kanë emigruar gjyshi nga Viçtrina, nga fshati Samadradze, dhe gjyshja ka emigruar nga Mitrovica, nga fshati Zazasel, rreth viteve 1918-1919, le të njihemi me familjen e Xhemit. Me bashorten e ti, me zonjën Sema, një zonjë e vërtet, një grua fisnike nga Sivasi i Turqis, e cila, kur e pyesim se a ishte vështirë të ishe nuse të një familje shqiptare, ajo përgjigjet as pak, për kundrazi, nuk kam parë ndonjë ndryshim në mes të zakoneve tona dhe zakoneve shqiptare. Dhe djali i Xhemit, që është student në Universitetin e Lartë, shpreh dëshirën që të mësoj gjuhën shqipe dhe të njohë historinë shqiptare nga më afër. Ato e kanë vizituar disa herë Shqipërinë dhe Kosovën dhe patjetër që kanë në plan që çdo vit, kur të jepet mundësia, të vizitojnë troj të ndryshme mbarë shqiptare pa dallim. Tani, le të shkojmë javash-javash të historia e emigrimit të gjyshit të Xhemit, e cila është shumë interesante edhe e ndryshme nga tjerat. Pra, një familje e gjerë, hala sa hala kishit? Një qaqa, babgjyshim, babgjyshime, zë vëllaje e gjyshe im. Vëllai i gjyshit tënd? Po,
me bashk shpëngullar në Turqi. Pra janë shpërngulur, të gjithë bashkë kanë ardhur. Po. Sa veta ish kishin ardhur, thoshte? Po, i... gjasht, por një vogull djal, një djal i vogull kishin betur? Ai uhaj. Turqe? Yabancı. Gjyshime brenda e fund. Brenda fundit e ka fshehur një djalë të huaj. Po, ty që banë anlatër më së shënë? Ufak çocuk, yabancı bir ufak çocuk, bilmedikleri bir çocuk. Dedemin, babaannemin eteğinin içinde geliyor. Saklıyorlar onu ama neden saklıyorlar bilmiyorum. Türkiye'ye geliyor. Dedem, babaannem, büyük amcam, iki tane halam. Şahin, babaannemin kardeşi Şahin ve ufak bir çocuk 6-7 yaşlarında. Kimin çocuğu, ne hiç bilmiyorum neden öyle yapmışlar, neden öyle gelmiş, neden babaannemin eteğinin içinde gelmiş onu da bilmiyorum. Ayaklarına tutulmuş, beraber yürümüşler artık oradan sırf kontrolünden mi geçti, gemiye binerken mi geçti, nasıl oldu? Onu yolda mı bulmuşlar acaba? Hiç bilmiyorum, onu hiç bilmiyorum. Pra gjatë shpërngulljes, kur ka ardhur gjyshi, gjyshja, halat, që kanë ardhur në Turqi, po. Edhe një fëmijë i vogël, po. I huaj, po. Pra është fshehur në fundin e gjyshes tënde, pra dhe gjyshja, kur ka kaluar në kontrolet serbe, e ka pas fëmin të fshehur në fund. Edhe fëmija është kapur të këmbët, duke kaluar. Unë mundoj, ashtu. Hani ben düşündüm öyle olabilir diye düşündüm ama bilmiyorum tam olarak bilmiyorum. Hani sırf kontrolü mü vardı yoksa gemiye belirli sayıda mı insan alıyordular? Gemideki sayı mı doldu da? Evet bilmiyorum onu bilmiyorum yani. Me vapor kishin ardhur, vapurla me gelmişler, pra nuk e dinë se fëmija me anije. Është mçefur mbase është mbushur numri i personave të anijes dhe nuk merrte më tepër, mbase ai fëmijë braktisur, mbase ai fëmijë humbur, mbase ai fëmijë paditur, por është kapur të këmbët e gjyshes ti, është fshehur në fundin e saj, edhe kështu ka kaluar kufirin, ka hypur në anije i fshehur në fundin e gjyshes. Më parë me këmba deri Üsküp. Pas me tiren. Deri në Shkup kanë vajtur në këmbë. Po. Nga fshati tyre. Po. Janë Üsküp e ka darë yürümüşler, köyden oraya kadar yürümüşler. Po. Pas me treni në Selaniku. Në Üsküp kanë hypur në tren deri në Selanik. Ya Üsküp'te trene biniyorlar ve Selanik'e geliyorlar. Ya bu 1919-1920 yıllarında bahsediyoruz. Evet. Pas me Aniye. Pastaj kanë hypur në Anije. Po, sonra orada vapura biniyorlar. Po, vini në qyteti Sinop. Direkt oraya mı gelmişler? Pra kanë ardhur direkt në Sinop apo kanë zbritur diku tjetër? Ben öyle biliyorum ama belki de İstanbul'da indiler, İstanbul'dan oraya gittiler. Onu da bilmiyorum. Pra se në atko vaporo disa janë ardhur, kanë ardhur në Istanbul, disa kanë vajtur në Izmir, disa kanë vajtur në limanet e detit të zi. Yani bazı vapurlar İstanbul, bazıları İzmir, bazıları da Karadeniz kıyılarında yaklaşmışlar. Demek ki onlar öyle. Orada indiler. Yani do thotë që ato zbritën atje dhe vajtën në Sinop. Po, Sinop. Nuk e dija fare se ka pasur shqiptar në Sinop. Se kam pyetur shumë, më kanë thënë jo. Sinop, komune Ayancık, fshati Morza. Në fshatin Morza. Morza është Ermenian. Ha, Ermenët kanë pas banuar në Morza, pra në Sinop. Po, Sinop, Morza köyünde yerleşmişler, pra janë vendosur atje të gjithë. Tani emri Gaziköy. Gaziköy, tani ka emrin Gaziköy. Po, pra, po. Şimdi Gaziköy. Po. Yani eski Morza, bugün Gaziköy. Po. Nınayime nuk është Shqiptar, është Türk. Yürük. Po, pra, po. Türk, por është nga ato, nga ajo popullsi që janë këmbyer. Yani yürükler de hani mübadile den, po, değil po, mi? Po, po, po. Familje e nënaime nga Selanik,
komune Langaza, Langakikea. Langakia Fishati Pazarlı. Pazarlı. Tani Melantio. Si e kapas emrin familia nonos emrin bi emrin hangi soy isminde anen o şey Pazarlı. Pazarlı. Po. Pazarlı. Kıtı Pazarlı. Po. Atya Pazarlı. Atya Pazarlı. Po. Po. Po emri inanısı işte annenin ismi neydi? Fatma. Annenin baba annenin annesinin babası babayı say. Mehmet. İnanısı say annesinin. Ümmü. Ümmü. Po. Orjin Türk. Orjin Türk. Basın katılmışı çıkan bana vardı. Po. Basa elenga şiptarlık. Şu kan pas pranuar fen musliman atje sepse ka qenë ko shumë e përzier edhe shumë e vështir pa par arkiva të themi se ky është turk ose nuk është. Orada çok Arnavutlar vardı eskide. Bazı Arnavutlar da o Müslümanlığı kabul edenler ve arkivlere bakmadan aslında gerçekten bir şeyler demekte. Nuk edi por. Familie nanaime sadece Türkçe biliyor başka hiçbir dil bilmiyor. Onlar sadece Türkçe konuşurlar. Bırak foto vedem Türkçe. Pra është atë herë nga Türçit. Është Türçe. Un jetoj në güzelçe, fishati güzelçe. Fishati güzelçe Vogël fishat. Vogël fishat. Këtë në Büyükçekmece. Po. Këtu jetoj në nga Selanik-u. Nga Selanik. Ze Shqipërie, Greci, ze Makedoni, Tirkindesh, Naslic, Grebena, ze Kayalar. Shpengullar, Shpengullar, popullu Müslüman. Ata nuk edine gjuha Türkçish, ata flasin Greçisht, Greçisht, por Müslüman. Apo kupton? Po të kupton, janë ato që kanë ardhur nga këto fshatra, nga këto zona kufite shqiptare, greke të asaj kohe, dhe kur kanë ardhur nuk kanë ditur turqishtin, ka folur greqisht. Por, duke shkuar të vitet 1850, kur kanë qënë mardhënjet në mesë të fuqive të mëdha Franca, Anglia, Rusia, të cilët kanë ndikuar në krimin një greqie të re edhe shqiptaret asaj kohe, ortodoksët ose të feve tjera janë dëtyruar, një piesë e madhe kanë ndryshuar gjuhën, një piesë e madhe kanë ndryshuar fenë, por edhe shqiptaret në atë kohë janë dëtyruar, një pjesë shumë e madhe nga greke që mos të flasin gjuhën shqipe, se i kanë detyruar ose do flasësh greqisht ose do t'ju vrasim, dhe një pjesë e madhe kanë folur vetëm greqisht. Mbas edhe ato, po të njihemi nga afër, mund të arrim të konkluzioni se kush janë. Se është pamundur që grekët sado qoftë grek nuk ka grek musliman që të vinë këtu. Yani onlar mübadelede aslında buraya gelen Müslüman Yunanlılar yok. Orada yerleşmiş olan Arnavut ya da eski Türk ailelerden ancak. Nuk e di, por flasin greqisht, pas flasin turqisht. Më vonë ka mësuar turqishtën. Po gjyshi të tregonte se çfarë kishin jetuar në fshatin e tyre në Vështritës, pse kishin ardhur, çfar kishin pësuar atje, hiç deden orada neler yaşadıklarını anlattı mı kendi köylerinde, niye gelmişler, orada birileri kalmış mıdır, akan gelur tafırm atje. Un pes vjeç, ose gjasht vjeç, nënaime ze babajim nuk martuar. Babam ve annem ben 5-6 yaşından sonra ayrılıyorlar. Ha yandarı. Po. Yandarı. Un jetoj me bashk nënaime. Ke jetuar me nënën më tepër. Po. Prandaj nuk e dëgjua shqip. Nuk e dëgjua shumë shqip, ha? Po. Un 45 vjeç. Ke filluar të mësosh shqipen. Po.
pak kuptoj gjuha shqip, më falni. Jo, unë të përgëzoj, bravo, është një shembull i vërtet edhe i madh që ju pas kësaj moshe po mundoheni të mësoni gjuhën shqipe dhe me atë që keni mësuar po tregoni gjithë rënjët dhe historinë e familjes tuaj. Gjyshe ime nuk e di filaj turqisht videk. Gjyshja juaj vdes pa mësuar turqishte. Po, kur ka vdekur gjyshja? Hangi jollë dhe bindo ku zjetë mishëllarë ndama? 70 5 ose 6. Ka vdekur. Po, sa po. Vjet që ka vdekur gjyshja? 82. 82 vjeçë. Po, sa tani ke shndoj lybin po, ku zjet mishall të jot. Ndonë hiç turqi bilmiyo do. Shumë pak. Shumë pak. Pak shumë pak, shumë pak. Shumë pak. Po në Kosovë ke shkuar. Kosovë i gittin. Po, kur ke shkuar? Un kërkoj afërmit. Të afërmit tuaj. Po. Un kam një adresa. Keni adres? Po, por me vjet, eski adres. Po, eski adres, pra të vjetër. Koha komunizim. Në kohën e komunizmit, po, në kohën e Titos. Po, shikoj Mitrovica. Këtë afër në Mitrovic? Po. Kë kemi në Mitrovic? Mitrovica do olan hangi lërdi? Kim nërë varë Mitrovica? Afër mit e gjyshje ime. Të gjyshes? Po. A e di emër mbi emër këtë dhëna? Po, Shahin Islami. Shahin Islami, në Mitovicë. Po, adresa Shahin Islami. Unë pyet, më falni, ku është kjo adresa? E shikojnë, është adrese vjetër edhe nuk e gjenë. Po. E ke adresën e shkruar? E ke të regjistruar adresën varë më? Adresë varë, elimde varë. Pyet, soruyorum ben orada. Bu adres nerededir? Ha, pyetur, ke po, vajtur po, në Metrovic, ke pyetur për adresën? Ato shikoni në adresa, nuk e di. Dakord. Nuk e din, sepse është vjetër, janë dëshuar. Përseri pyet, ju lutem ku është adresa, shikoni. Nuk e di. Pra, ai Shahin Islami që kërkon, është çfarë afërsi e keni? Akraballën e der a Shahin Islami? Shahin gjyshja çfarë ka gjyshja? Gjyshja ime motra djali e motra. Djali motrës. Pra gjyshja babanën a nesi, din më? Po, babanën. Po, pra po. Është nëna e baba, gjyshja e emrin si e kishte të përsërisim dhe njëherë? Ismi nejtit babaninin? Babaninimin ismi Fatma. Fatma. Po. Onun babasın ismini biliyor musun? Fatma'nın? İbrahim. İbrahim. İbrahim Zeliha. Zeliha. Po. Ne diyecektim unuttum. Harbi. Ha, kërkon ata İslamin, Shahin İslamin, ka shen djali motrës. Po, dy herë shikoj në Mitrovic. Dy herë ke vajtur po, në Mitrovic, kërkoj. Dhe se ke kërkoj. Sepse dhe ato një pjesë e madhe kanë hikur po, në Australi, po, kanë hikur në Zvicër, në Gjermani, edhe është e vështirë. Pas... Po të jetë sot në jetë Shahin Islami, sa vjeç duhet jetë? Shahin Islami bugün hayatta olsa kaç yaşında olur? Një vit më parë videkur. Unë takim. E gjete? Buldun mu? Buldum. Si kërkoj. Si e gjete? Nasıl buldun? Adem abi. Adem Becerikli Lyubani, shumë faleminderit nga Adem Becerikli Lyubani. Ai gjithmonë më orienton të disa familje si ju, ku ka histori të veçanta, edhe më thot, me jep emrin, telefonin, edhe do të thot që ta marrin telefon, e falenderoj nga zemra. Çok të shikur edirim, Adem abi, çok sa olë, Allah razı olsun. Tre vit më par, basi Adem, shikoni një Mitrovic,
Shkuat bashkë me Ademin në Mitrovica? O tek başına gidiyor. Ha, o ka shkuar tek vetëm ai në Mitrovica. Ben adresi veriyorum ona. Yekëdan adresin ti? Yulüt'ten Basi Adem. Të lutëm Basi Adem kërkoje. Kërkon afermit. Të afermit e mi? Po. Tre vit më parë shikon në Mitrovic. Edhe ai pyet ku është kjo adres? Adres nuk e di. Pas më moshatar. Po, gjeni të vjetër një moshatar. Po. Ai njoh afermit e mi Shahin Islami, po. E një a Shahin Islami? Hajdi me bashk shikoni para Shahin Islami. Shkojnë të dy së bashku të Shahin Islami? Po, sonra gidiyorlar oraya. Yeni adresi alıyor. Yeni adresi aldıktan sonra bana veriyor. Ben bir sene sonra gidiyorum. Pra Aymer adresën Bac Adem të Shahin Islamit. Po. Vjen ta jep ty dhe kjo ka ndodhur para 3 vjetësh. Pra babai yt gjyshi yt, babai ka lindur këtu gjyshi ka në vitin 1919-1920. Ti ke shku para 3 vjetësh, pra do të thotë më pas 98 vjetësh i ke gjetur. Jan doksan se kiz yol sonra buldunuz. Orada bulduk ama Shahin İslami është şoför në Kosovo Trans. Në Kosovo Trans ka punuar shoför. Po, 35 ose 40 vjet më parë. 35 ose 40 vjet më parë. Me otobüsi vini në Tërçi. Në rrug Zbres. Zbres. Po. Ai vini takoj me babajim. Si takoj me babajin tën? Pra para 35-40 vjetësh, ai ka punuar si shofer me kamion edhe rastësisht autobus. Edhe rastësisht ka zbritur këtu. Öyle si ne inmiş burada değil mi? Habersiz mi? Yok, habersiz değil. Şimdi Türkiye'ye bundan 50 sene önce ya da bilmiyorum 60 sene önce Kosova'dan biri geliyor. Siz attığım videoda o konuşmalar var. Şimdi burada buradaki bir Arnavut'la karşılaşıyor. Tesadüf eseri bir Arnavut'la karşılaşıyor. Konuşuyorlar oradan buradan işte nerede oturuyorsun, nerede yaşıyorsun falan filan. Evet, sonra dedemlerin güzelce de yaşadığını söylüyor o kişiye. Türkiye'de yaşayan Arnavut, Kosova'dan gelen Arnavut'a diyor ki, bu aile de sizin oradan diyor. Ha, pra ai që banon këtu i ka thënë ati shoferit të Kosovës, këtu kemi një familje shqiptare nga Kosova, edhe nga atje nga ka ardhur ti, mbasi kanë diskutuar, e ka mësuar nga është, i ka thënë që kjo familje është nga e njëjtë fshat nga ka ardhur ti, po, nga të rëgon Shqip? Po, adını, soyadını, adresini veriyor. Jep emrin, bemrin, adresin. Po, Kosova'dan gelen kişi de gidiyor, sonra Shahin İslami'ye o adresi veriyor. Şahin İslami de buraya Kosova Trans'ta şoför. Gelip giderken bizim köyümüzde yola çok yakın. Yolda iniyor. Sonra geliyor. Babamlarla buluşuyorlar. Konuşuyorlar. Sonra pra pastaj ka marr adresën këtu. Ja ka dhënë Shahin İslamit në Kosovë. Ai kur ka ardhur me autobus me që ka pasur rrugën këtej ka ndaluar. Ai punon në Kosova Trans. Po. Edhe ka ardhur, ka takuar babajnë tënd. A e ka ditë që janë farefis, akraba ulduktarën biliyor mu shme? Tabi biliyor. I ka pas të dhënat familjare. Tabi, yani babamlar bu konuları daha iyi biliyor. Arnavutçası da çok iyi. Orada kimin kaldığını, isimlerinin kim olduğunu, onlar da buraya kimlerin geldiğini, kim olduğunu biliyorlar. Hatta şimdi babaannemin kardeşiyle geldi ya buraya. Şahin. Babaannemin annesi üzüntüsünden dolayı babaannemin kardeşinin doğan çocuğuna Şahin ismini koyuyor. O Şahin, bu Şahin İslami. Ha,
Yani üzülüyor pra, Türkiye'ye kurkan, geldi diyor özleminden dolayı evet. Kurkanardur kto kan gelur një pjesë atje pra motra kan gelur atje motra gjyshes. Edhe ajo ka është ka pasur një breng të madhe se për shumë kohë s'ka marr lajm nga këto edhe kur i ka lind fëmia i ka vënë emrin Shahin atë djali ë. Po po. Sonra Shahin dayı. Şip. Şip. Pastaj daja Shahin. Dayı Shahin shikon në Ankara. Ankara'ya gidiyor, evet. Po, shikon në Ankara. Pas nuk takoj familje ime. Tani ku është? Nuk e gjeti, nuk e takoj. Nuk takoj, hiçbir irtibat yok. Hiçbir bağlantı kurmadınız? Hiçbir bağlantı kurmadık. Sadece ni letter. Vje ni letter në atëko? Po, ma por por gjyshje ime ai letër hum gjyshje humën atë letër yani mektubu geliyor ve mektup kayboluyor mektubu kaybediyor bir daha bağlantı kayboluyor hani şimdi çocukları kimdir kimlerdir ha. Hiç bilmiyoruz yani ha pra ju jeni taku në atë kohë sa vite ka që s'keni lajm nga jo familje po onlar da en son ne zaman görüştünüz, haberleştiniz? Nukedi. En son ne zaman görüştünüz siz onlarla? Kaç yıl öncesine? Savit mi par keli pasrupta takip? 30, 40, 50? Nukedi. Sen hiç onları gördün mü? Görüştün mü? Yok. Dik hiç nuk iki takuar, nuk iken yohur, pram, basi ka humbur letra i gjyshes, u shkëputën lidhjet, edhe nuk din se ku janë, sa fëmi ka, ku gjinden, pra, fëmi të Shahin Islamit. Unë nuk jetoj në babaje. Po, kuptoj, ti nuk jeton me baban, pra ndaj nuk i ke shumë të vënat. Po, por, nëse këtë program që do e ndjekin nga televizioni shqiptar, nga URA, nga TVSH-ja, do të ndjekin base fëmijët e Shahin Islamit. Shahin Islamit'in çocukları bu programı izleyebilirler. Evet. Ve sizin akrabalarınız olduğunu biliyorlar. Biliyorlar. Evet. Ato do e kuptojnë që jeni falefis. Po të ngrihen dhe të vinë ato, onlar kalkıp të gelseler. Bekliyoruz. Ben un një herë shikon në Mitrovic, atje me takim, dy dit, atje gjujm në Mitrovic, por përseri nuk shikon në Mitrovic. İnşallah. Kıyobit. Katovit të shkosh. İnşallah. Ama bulmak istiyorsun onları değil mi? Don't you guess ato? Buldum zaten. Onlarda da kaldım. Ha. Kaldım, konuştum. Size attığım videoyu da o zaman çektim. Çektim. Hı hı. O zaman çektim size attığım videoyu şimdi da. Şimdi görüşüyorsunuz onlarla. Evet. Po. Messenger. Messenger, me WhatsApp. Po. Siyeni, Ayenimir, Çıbın. Tani tim Şipen e kem suar mir. Arnavutçe güzel öğrenmişsiniz. Nasıl öğrendin? Siye mi sove Şipen? Un pak şikon ne Kosovo Kültür Merkezi. Po. Peshkuajte Kosovo Kültür Merkezi. Atje. Te marr pasusime. Ze në Bajgem. Shumë pak. Shtat her shikoj në Shqipëri. Shtat her që vajdo në Kosovo në Shqipëri. Vizit. Që vajdo për vizit. Ishkodra, Kuria, Tirana, Elbasan, Vlora, Saranda, Girokastra, Berat, Afur Kufuri, Pogrades, Lin, Fişat Lin. Hepsine gittim, gezdim yani. Si tu duk atje? İşte bukur? Bukur.
Kur shkove për herë të parë, ilgitinde, ne hissettin, çfarë ndjeve? Ato ndjenja, o duygular istiyorum. Çok heyecanlandım. O preke, o emocionove. Po, özellikle havaalanında çok heyecanlandım. Kur shbritën aeroport? Po, kontrole pasaport. Po? Nizonia, memur. Po? Kontrol atë, kontrolit. Ajo, shikon. Të shikon të? Baktı bana, dedi sen not musun? At kapağı tü, meçhise ke pasaportu tü, ka thon ti je shqiptar. Pasaport Türk, Türk, ama baktı bana sen not musun dedi. Kapağı tü, ka thon ti je shqiptar. Po, po. Orada çok heyecanlandım. Aha. Hiç Arnotça konuşamadım yani hiç. Atë o djeve, o emocionove shumë edhe nuk më fola asnjë fjalë, a? Po. Shtat her shikon në Shqipëri. Një javë rritur në Shqipëri. Birer hafta, 6-ar gün, 8-ar gün şeklinde kalır. Po. Edhe mëson edhe pak shi. Po. Tre her shikon në Kosovë. Tre her këvajtu në Kosovë. Po. Pak këtu mësoj gjuha shqip. Pak këtu mësoj gjuha shqipe. Po. Nga gadal. Këngët shqipe, atë pëlqen këngët shqipe. Arna bu çfarë shkallar u shuna gidioma? Evet, o shuna giden shkallar var. Hangisi, cila këngë të pëlqen më shumë nga këngët shqipe? Kuçezi. A e din kuçezi? Kuçezi. Kuçezi të pëlqen, ha? Ja ta themi kuçezi. Po. Söyleyemiyorum. Thuaje. Kuçezi. Kuçezi. Po ti, a di këngën kuçezi? Senin Arnavutça şarkılar hoşuna gidiyor mu? Var. Ben de Kuçezi'yi seviyorum. Söylüyor musun o zaman? Monta Tuvaşı'da Kuçezi. Ya arada dinliyoruz arabada giderken ya da tatile giderken. Po tiyatı çilla kong yapıçen tiyatı. Kınga e yugu. Kınga te yugu. Po şumbukur. Polifonik. Polifonik şarkıları. Po şumbukur. Bunu biliyor musun? Ay, dinle çvarı çamırı ya. Yok, bilmiyorum. Hiç araştırmayı düşünüyor musun? Ado mendoşta ta kërkoş pak rënjen. Çamëria Arnavutları dediğimiz çamëria. Yok. İnternete girsen çamëria bir araştırsan. Po të flutesh në internet që e moshere të kërkoş pak për çamërin. Çamëria, güney, Arnavutluk güney tarafları. Hı hı. Bir kısım Yunanistan'da, bir kısım da Arnavutluk'ta kalmış bir bölgedir. Merkezinin vasıtasıyla Kosova'ya gittiğinde, Rugova'da kaldığında aslında oradaki Çamarya'dan gelen çocuklarla karşılaştı ama unutmuş. Aha, o demek ki. Ufaktım o zaman da. Ufak bundan. Pra ka sheni vogël kur keni vajtur me organizimin që ka bërë qendra kulturore e Kosovës këtu në Stamboll me koordinator Xhamil Bytyshin, keni vajtur në Rugovë. Po. Dhe atje keni takuar me ato me moshën e re të Çamërisë. Me çamët, me fëmijët çamë. Po, shtat ose tet vjet më parë shikon në Kosovë. Dy herë. Një javë atje rritur në Kosovë. Në Rugova. Në Rugova. Po, në Rugova vini Sviçër, Amerikë, Çamëri, Shqipëri, nga Italia. Femije shqiptar. Femije shqiptar të ardhën nga Italia, nga Zvicra, nga Amerika. Gjithë hepsi geldi orada. Bir hafta boyunca kaldılar ama unutmuş o. Çamarya'dan gelen çocukları unutmuş. Ka shenë paratet vjeç, ka shenë fëmi. Başka Arnavutluğun en çok ilgisini çeken ya da sende büyük bir iz bırakan nedir? Çfarë është ajo që do të heqë më tepër? En çok yani seni çeken Arnavutluğun simbolü olabilir, Arnavutluğun örfadetleri olabilir, Arnavutluğun inatçılığı olabilir. Pra cila është vërtyti më i lartë i shqiptarit që të tërheq? Familja e babaim, ka një fjalë, Besa. Besa? Po. Unë sot Besa
Jep shpirtin. Pas nuk prapa. Nuk thejet, nuk e thyn më fjallin, ha? Bashdon atje, iliri. Kur ta besa, ka marrë fund gjithë shka. Mora besën që, që do të mësoj Shqip. Edhe ti ma dhe besën që do të mësoj djali Shqipën, ha? Inshallah, nga dal, nga dal. Pa, kështu, e realizua një program tjetër, dhe si shikoni, me gjithë se ka jetuar nga menënën e ti, që ka qenë Turke, por në basë moshës 20 vjetë që gjaku shqiptarit e kanë zitur dhe shumë bukur e ka mësuar gjuhën shqipe dhe po mundohet edhe më tepër ta mësoj gjuhën shqipe. Gjithmonë kam theksuar dhe theksoj që shqiptari vërtet është shqiptari i Turqisë. Çfarë tregon në këtë libër Burda Nevar? Tani kjo libër e komunë e Büyük Çekmece. Po, është e komunës. Këtu po shikoj që ka edhe regjistrime të vjetra, shkresa të vjetra. Bunlar isimler. Çfarë shkruhet, çfarë ka këtu në këtë arkiv, në këtë libër të komunës Çekmeces? Po. Tani këtu çfarë çifli, këtu flet për çiflike në vitin në shekullin 19, çiflishet pra që ka qenë 1840. Në vjet. 1916. Jo, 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 1840. Po. 1840, 1840 yılında. Po. Büyük Çekmece'de 23 çiftlik vardı. Paska pasu 24 po, çiftlik e këtu. Po. Kjo çiftlikut, tre çiftliku është shqiptar. Tre çiftlishe kanë qenë shqiptare, pro po, zotrit po, kanë qenë shqiptar. Po, po. Si, është anë po, çiftlik varmë, po, shurda. Sila. Cilat kanë po, qenë? Po. Çifliu i Skeqes, kush ka qenë Arnavut Ismail Benjeri, pra, po. Ka qenë Arnavut Ismail, shqiptari Ismail, pra, pas ka po. Qenë i pari po. Pronari këti çifliku këtu, tjetër, po. Po, këpli që çiflik, sahibi ve matasarëfë, Mehmet, Mehmet Adër, po. Edhe këtë po. Ka qenë shqiptar. Çöpli që, ose güzelce, ose Demokranya. Po. Kjo ka qenë shqiptar. Arnavutu kebir çiftli. Po. Ka qenë shqiptari kebir është shuajtur këtu. Po. Kjo çiftliku tani fishati Turkova. Turkova. Po. Nazım Mehmet A. Po. Nazırı Mehmet A. Po. Aynı kişi çalıştırıyor. Sahipleri bunlar ama kirada bunlar çalıştırıyor. Aha. Pra pas kanë qenë çiftlishe shqiptare në vitet 1840. Nga Tepelena. Nga Tepelena? Po. Interesante. Po. İtisab Nazırı Mehmet A'dır. Pra kjo ka qenë nga Tepelena. Po. Diali i tij Türkçe söyle. Türkçe söyle. Beni en son bildiğim şeyleri torunları, çocukları Hadiye Hanım ve Ertuğrul. Bravo, Ertuğrul. Stërnipët e këtij e kanë pasur akoma këtë çiftlik Hadiye ve Ertuğrul'i. Po. Shumë mas çiftlik. Ka një çiftlik shumë i madh. Po. Shembull dün bilet niye hektar. 12.000 hektar ka po. Çiftlik. 12.000 hektar. Po. Shumë mal. Po të kemi thënë që gjithmonë po. Turku na ka sunduar ne, po shqiptarët paska pas sunduar Turqinë. Biz hep diyoruz ki Türkler Osmanlı her yerde ele geçirdi ama Türkiye ele geçirmiş. Po. Haberimiz yok. Gjyshim ze gjyshime nga Silivri vini. Po nonë Në çiftliku. Punonin? Jo. Bu çiftliğin sahibi Arnavut. Bizimkilerin de Arnavut olduğunu öğrendikten sonra orada bir yer veriyorlar. Gelin burada kalın diyorlar. Aa,
pra, kur ka ardhur qyshërit tuaj, këto e kanë mësuar se janë shqiptar dhe këto e kanë dhënë një pjesë të qiflikut, ato i kanë dhënë emri, vendosunë dhe banonin këtu, pra po, i kanë kanë po, në mbrojtje. Po, po ani, tjetër qiflik kemi shqiptar tjetër, bashkar në këtë qiflik banë, punë marë. Unë i di tre qifliku, Ze Jakuplu. Në Jakuplu? Po, Ömer Paşa. Ömer Paşa? Po. Çiftliku është atje, është një çiftlik është atje. Çiftlik i shqiptar. Pas tekrar bir Arnavut alıyoruz çiftliği. Pra masa të parëve gati çiftliku, përsëri e merr atë çiftlik një shqiptar tjetër e merr atë me qira ose eble. Şimdiki alanların soyadı Duriç. Duriç, ha. Po büyük bir ihtimalle Durus. Nuk e di, por ashtu. Pra si që shikoni, përveç ngjizimeve të historive të ndryshme të emigrimit dhe jetës të tyre, po na dalin edhe çështet e tjera, kështu që në bazë të dhënave dhe rënjeve të ndryshme që gjejnë, pa tjetër që mund të bëndhe ngjizime të tjera për të gjetur çifliqe shqiptare. Pra, besoj që është një programi mjaftueshëm sot tu, i falenderoj familjen të cilët na bën mikpritje edhe për reportajin e ngrotë. Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ben size daha sonra bu çiftliği de çiftliğin olduğu yeri, onlardan kalan duvarları ve bir tane o tarihteki bir ev var. Şu anda tabii araba şeklinde dönüştü ama yani yaşlıların anlattığı çok güzel. Yani şimdi nasıl yalısı gibi mi diyeyim ya da villası gibi mi diyeyim yani. Çok güzel ve çok zengin bir çiftlik. Pra, do t'i bëjmë inshallah fotografi dhe ngjizimet të këtij çiftliki dhe shikojmë ato muret e vjetra dhe shtëpinë e vjetër që kanë ngelur aty. E bukatarja të arsenërim, çok të shikur edirim. Tekrar başka bir programda inşallah, varsa buradaki Arnavutlarımızda toplayacağımız başka bir gün rahatsız edeceğiz gene. Te sıkıntı yok. Pra bu seri soy, kurcu një ambient ka qëtë omër familjar, që të mbledhe shqiptar të tjerë dhe bëjnë një program tjetër. Bir Arnavut günü yaparız biz burada, olmaz mı? Olur. Her zaman bu bekliyoruz. Bu tarafı Arnavutları toplarız burada. Hoşuma gitti de atmosfer olarak. Yine burada bir program yapalım. Şimdi, pra mi çöpülce ambienti, po e them që mbledhe shqiptar të bëjmë një program tjetër së bashkë të familja juaj. Şimdi burada çok Arnavut vardır. Ama şimdi burası sonradan yapılan bir bölge olduğu için çok karıştı. Karıştı. Kimse kimseyi de tanımıyor. Pra është bërë një qytet e madhe tani ka ikur ajo koha e fshatit, kështu që është vështirë të njohim të gjithë. Pra këtu po japim fund programit. O zaman şöyle hep bir selam söyleyelim mi? Bir el sallayalım. Şun ama selam. Bir kuş izi olmadan olmaz. Pa çef kanka kuş izi nuk bën. Dakor. Kim başlıyor? Kuş mu fillon? Sen başla. Biz ben Nisa për Shqipëri, u vesha kuqë zi, një amanet babam kalon, këtë flamur me qumë tiran. Hej, hej, kuqë zi, është krej Shqipëria, këtu, këtu, është Kosova, e Qamëria. Ju lutem, mos haroni të abonoheni në kanalin tim dhe të shpërndani videot. Faleminderit.